shumë shumë të lartë për kundrejt drejtuesit politik Beljo Kalliçit, Kriçit Saliut. Kështu që flasim për zotin Gonxhë, i cili vjen nga një super ministri, por sukses gjatë drejtorive që ka drejtuar qoftë Bashkinë e Tiranës, qoftë PSH-t, që kemi një fytyrë tjetër të atij institucioni, ka dhe sot një super ministri e cila është kultura, inovacioni dhe ekonomia, që është ku janë përqendruar shumë investime dhe projekte të qeverisë për Shqipëria 2030. Kështu që unë them që të gjithë këto emrat cilët përmëndëm janë emrat njerëzve të sukseshëm, njerëz cilët kanë treguar veten e tyre në administrimin e punëve që kanë pasur edhe detyrave që kanë pasur më para, dhe janë besuar qarqe të rëndësishme. Si zotit Beci, si zotit Gonxhë, si zotit Demo, si zonjë Sako, ku këta njerëz kanë marrë peshën e basit politik që do të nxjerrin fitues atë zonë që përfaqësojnë. Atëherë, kush e fiton basin, kush e humbet basin, kjo është politika, është një gjë e paparashikueshme, thjesht duhet punë dhe... Por ti thua paparashikueshme, por zoti Rama e parashikoi. Tha, do jemi në ditën rezultat që ka qenë 97-ën, si PS-ja, si PD-ja. Sot lë Shqipëria dhe ne i urojmë suksese punëve tonë. Nëse përballë është i mundur Valteri 110 mandate duken shumë. Jo, un them 100 mandate shkon. Po gjithsesi ata do punojnë për 110, po unë flas, këto dy ekipe që kanë parë, duke parë ligjin zgjedhor që është elektoral, duke parë se si Rama do t'i rendisë të tijet, nuk kanë super ministra që do rrinë në listë sigur dhe zdo punojnë, do kesh njërë që do mbedhin vota shumë për të qarë, do ketë përplasjet të mdheve. Dini ju që lista Tiranës do ketë, do kesh në listën e hapur njerëz cilët do luftojnë me mishë me shpirt për një vot, për dy vota, për të thyer atë numrin me njëri tjetrin. Pra dhe them, po t'jep një krahasim shumë thjesht, pëse më thatë që synoni 100 mandate. Sot lësë Shqipëria, në uroj djemëve shumë suksese. Ne kemi shumë shpresë që sot do t'a mundim Gjergjin, do marim rezultat pozitiv. Po nëse ne do t'kishim Spanjën për balë, ne do të adinim paka shumë cilësin e ekipit për balë. Dhe këta janë dy ekipe që nuk krahasohen, qoftë nga vlera e kartonave, qoftë nga aftësit ndryshe, se në ti mund t'i bësh një gol Spanjë shkotë, po mund të t'bëj dy më vonë. Kurse dy ekipe tona, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, janë dy ekipe që nuk të kanë të krahasuar me njëre tjetërën dhe nuk kanë të njëjtin besim dhe të njëjtin dashuri që ka publiku për ta. Pa tjetër që Partia Socialiste ka shumë problematika, pa tjetër kemi njërës korruptuar që janë burg, kemi ministrat akuzuar për korupcion, ish ministra, ish kryetar bashkisë, dhe shumë mirë, mua më pëlqen shumë kjo gjëja. Problem do ishte nëse Partia Socialiste do t'i bëjë mburoj. Ma dhe një tjetër ishtuar listës i tropojës. Zoti Biberaj, po, nuk do Lidi Rama ta mbronte atë. Kurse nëse e mbani... Dhe ishte një denuncim nga një emision që transmitohet e televizion pra në opozitës. Po pra, po kjo problemi është tupa, që Spaku funksionon ka, Spaku të vuz Kamburg, kur ka prova. Vetëm Sali është i pafajshën. Shqo që e fundit Alesja do t'alët të gjithë kohën tjetër në betur televizive, ditë të vetëm kaqë. Unë i uroj suksese djemë dhe vajzave të Partisë Demokratike, uroj dhe shpresoj që t'jen ata... Vajzës kemë para koma, po... Po s'kanë nga, se janë qikë... është qikë fanatik Tritani, nuk ka qenë... Mirë, se si vendosë do t'ishe u listët, mos të bëhemi shumë agresiv me të... Nuk jam agresiv, unë po talën me të, nuk po bëhem agresiv... Duke si kur e kemi me të... S'kemi asë një gjë, po... Zotë ishe u është shumë i mirë, por nuk është për këtë punë. Të t'ishte shumë mirë që t'jalinte radhën dikujt që është më i ri, edhe ka që, po nuk ka formullë mërë, pra ndaj del një deputet në Gjirokastër, edhe 100 votat marri PD-ja, se është formullë e sistemi zidhore, 100 votat marri PD-ja, del deputetet, pra ndaj është atë në Gjirokastër, se po t'ishte një qarkë tjetër. Doa një komentë për listën e PS-s, dhe këto emra që tha dhe Valteri dhe krye qytetit, pëse jo? Kemi tre bashkujetarë. Ma më vjen kish zgjedhjet e radhës dhe fatet e shqiptarëve trajtohen si baste dhe bëhen krahasime me ndeshjet e futbollit edhe për cilësinë. Por në një gjë jap të drejtë zotit Valteri që cilësia e kandidatëve të opozitës ndryshe nga ato të mazhorancës janë shumë larg drejtie njëri tjetrit sepse janë intelektual, janë njërës me integritet moral, janë njërës që nuk kanë lidhje me krimin, nuk kanë lidhje me korupcion.